I rikthemi dhe një zhvillime politike në vënd, pas pak orës, në orën 17, do të mbahet seanca e parë për këtë vit, për sesionin parlamentar të 2024. Më shumë detaje do të na raportoj kolegja Daniela Maloku, e cila do të ndjek nga afër këtë seancë të pas dite së sot. Me përshëndetje Daniela, në orën 17, do tjetë seanca, çfarë pritet të diskutohet në seancën e sot? Lërdil të përshëndes, në fakt deputetët do të rikthehen në sallën e seancave plenare, aty ku ditën e sotme do të nis sesioni i ri. E në fakt, ky sesion i ri nis me halle të vjetra për ligjvënësit, pasi opozita ka paralajmëruar vijimin e aksionit të saj mes kaosit dhe zhurmës dhe mos lejimit të seancave normale parlamentare, ndërsa nga ana tjetër, Partia Socialiste është e vendosur të mos kërkojë dialog, të paktën të mos iniciohet prej saj dialogu, por të kërkojë dhe të shtrij dorën për nismat e mbetura pesull në kuvend për shkak se kërkojnë 84 vota e domosdoshmërisht edhe votën e një pjese prej opozitës. Ditën e sotme në fakt në orën 17 pritet që pjesë e seancës, duke patur parasysh edhe këtë ngërç në cilën ndodhen palët, të mbërri edhe kreu i shtetit, presidenti Bajram Begaj, pritet që tjetë pjesë e seancës së parë të sesionit të ri në kuvend. Burime nga presidenca kanë konfirmuar për report të vë që kreu i shtetit do të ketë një fjalë për para deputetëve, mbase një mesazh në drejtim të tyre për të zgjidhur edhe ngërçin dhe të rikthehen në dialog, ndërsa në fakt pikërisht prezenca e kreut të shtetit ka bërë që të reagoj edhe kreu i grupit parlamentar të opozitës Gazmend Bardhi, cili ka theksuar se opozita është në, po themi, në gjithë procesin e protestës së saj, e për këtë arsye edhe ditën e sotme do të jetë në protest brenda sallës së seancave plenare dhe i kërkon presidentit Begaj që të mos bëhet, po themi, një lodër apo të mos bëhet pjesë e lojës së majorancës, duke paralajmëruar këtë të fundit që procesi i kaosit dhe gjithë skenari i moslejimit normal të seancës plenare do të vijoj edhe me presidentin Begaj brënda salës së seancave plenare. Për që dhe të nuk dihet nëse grupi i Bardhit dhe grupi i Sali Berishës do të zgjedhin që të respektojnë fjallën e të parit të shtetit, që më gjas do t'i kërkoj të dyja palëve që të ulen në dialog, pra të kenë një klim dialogu dhe konsensus e brënda njëra tjetrës, e veçanërish në kushtet kur Gazmend Bardhi është drejtuar edhe me një letër kreu të shtetit duke i kërkuar këtit fundit që të bëhet iniciator i dialogut dhe të mos dekretojet këtej për ishqyrtim edhe ligjin për komisionet hetimore parlamentare që në fakt ka qen një nga arsyet e sherrit brenda opozitës. Ditën e sotme do të ketë disa ndryshime edhe, po themi, në radhët e deputetëve nga ana e opozitës do të mungoj ai që mund konsiderohet organizatori i kaosit Sali Berisha, duke qenë se prej 30 dhjetorit ndodhet në arrest shtëpie, ndërsa nga ana tjetër do të bëhet e mundur që në fakt pas 6 muajsh të jetë një tjetër deputet në vënd të Arben Ametajt. Klaren Dreca është aji cili ka marë në fakt mandatin e deputetit ditën e sotme nga Komisioni Shëndrori Zgjedhjeve, ndërsa do të mbetet për të parë nësa aji do të betohet brënda seancës sotme plenare. E teksa në rendin e ditës, kuventi ka vetëm 5 dekretet që kanë të bëjnë me ndryshimet e fundit në një qeveri, krimin e dy ministrive të reja dhe ristrukturimin, po themi, e ministrisë së financave që drejtohet nga Ervin Mete, dërsa nuk pritej që të ketë diskutime jashtë rendit të ditës, të paktën, si pas parashkimeve të deritanishme, duke shënë se grupi i Gazmend Bardhit kanë paralajmëruar kaos dhe bojkot të diskutimeve edhe në këtë sesion të ri parlamentar. Po? Nërko, Daniela, kemi shtim të forcave të gardës, kontrolet, së shpesh ne kemi parë për para seancave, deputetet e Zotit Bardhi dhe të rithemelimit vinin kuvënd një orë për para, që blokonin foltoren edhe në përmjet grumëlimit të karigeve. Në
Në fakt po shohim edhe pas krave të mi, me ndihmën edhe të operatorit Nertil, do të shohim një, po themi disa nga punonjësit e gardës të cilët janë pozicionuar në kryet institucionit, ndërsa pritet që të ketë përforcim edhe të numre të punonjësve të gardës që shëndrojnë në kushte normale në seancat plenare, njësur edhe nga fakti që është parelemruar, si kurse theksova më herët edhe prezenca e presidentit të Republikës Zotit Bajram Begaj që do t'i drejtohet palve me fjallën e ti e nga ana tjetër. Një skenari mundshëm i opozitës për kaos që gjithmonë ka sjell prezencë të shtuar të punonjësve të gardës së Republikës, të cilët në fakt shpesh herë kanë qenë vija e parë e konfrontimit edhe të deputetëve të opozitës me ta, duke i akuzuar era erës edhe se po i shërbejnë pushtetit e Edi Ramës, ndërsa sikurse e theksova pritet që edhe përgjatë ditës së sotme do ketë një prezencë të shtuar të tyre në ambientet e Parlamentit të Shqipërisë. Po. Ndërkohë, për sa i përket Partisë Demokratike Zyrtare, kanë ndonjë njoftim do t'jenë pranishëm në seancën e sotme, ku duke u nisur nga fakti që merr pjesë edhe presidenti i Republikës? Po në fakt do të mbetet për të parë, kur vjen fjala tek Partia Demokratike Zyrtare, Lulcim Basha, ende është i paqartë nëse këtë sesion të ri do të marrë përsipër, po themi edhe përballjen sy më sy me kolegët e tij opozitar, të cilët vijojnë aksionin dhe t'i bashkohet seancave plenare ndryshe nga sa ka bërë në sesionin e vjetur ku për shkak të kaosit dhe zhurmës që është shkaktuar nga deputetët e tjerë opozitar, ai bashkë me 10 deputetët që e mbështesin këtë të fundit kanë zgjedhur që të mos marrin pjesë në seancat plenare. Vetë Zoti Basha ka deklaruar se për këtë sesion të ri do të ketë një prioritet të vetëm, që është reforma zgjedhore e për në këmbim, po themi, të miratimet të propozimeve që Zoti Basha ka shtruar në tryezën e Komisionit të Reformës Zgjedhore. Ky i fundit ka deklaruar se është i gatshëm që të ulet e të flas, e të shoh, po themi, për të dhënë dritën një shile e të sa i takon nismave të tjera që mund të kërkojnë 84 vota. Për këtë arsye duke se këtë sesion të ri do t'jetë më shumë prezent, por nëse kjo prezencë do t'jetë fizike, do të mbetet për të parë ditën e sotme në orën 17:00, kur të gjithë ligjvënësit të drejtohen në Parlamentin e Shqipërisë për të marrë pjesë në seancën e parë plenare për këtë sesion. Dhe një pyetje të fundit, duke marrë shkas dhe nga deklarata në mbledhjen e grupit parlamentar të Partisë Socialiste që ju e keni raportuar më herët të zotit Çuçi, i cili është prerur që i shtrim dorën edhe kolegëve ta në opozitë për miratimin e disa projekt ligjeve me 84 vota. Nën Rogoz ka nisur lëvizjet e takimeve, le të themi, përpara se të shkojmë tek takimet zyrtare. Në fakt, deri në këto momente, në Ertil janë vetëm deklaratat e palës mazhorancës, e cila një ditë më parë përmes ministres së shtetit për marrëdhëniet me parlamentin i kërkoi deputetëve të opozitës, duke nisur nga Gazmend Bardhi, por edhe përfaqësuesit e tjerë, Lulzim Basha, apo edhe aleatët që të reflektojnë për nismat që janë në të mirë të vendit, duke përmendur amnistin penale, e cila në fakt mban peng, po themi, në parlament, pikërish kalimin e këti projekt ligji që do të leconte disa prej të dënuarve që në fund vit, por duke qënë se nuk u miratua dot, në nisje të këti sesionit të ri parlamentar, mazhoranca e ka ri përsëritur thirrjen e vetë për të votuar të paktën amnistin penale, ndërko ditën e sot me Bledi Çuçi mblodhi të tit, pra deputetët e Partisë Socialiste, dhe u kërkoj që t'jenë prezent në çdo seancë plenare dhe të rrisin debatin e tyre, për të marrë pjesë, po themi, dhe për të mos ngecur të paktën ligje që kërkojnë një shumicë të thjeshtë votash, pra kërkojnë vetëm gjysmën e votave në Parlamentin e Shqipërisë për të kaluar. Janë disa projekt ligje të cilat janë kaluar deri në këto momente me insistimin e socialistëve për të kaluar të vetëm një sër për projekt ligjesh, ndërkohë që do të mbetet për të parë nëse në këtë sesion të ri socialistët pas kësaj mbledhje do të arrinë që të bëjnë 84 vota mbase
me Lulzim Bashën, por edhe me faktorët të tjerë të opozitës, për të arritur për të kaluar ligjet me shumicë të cilësuar, mes të cilave është edhe reforma zgjedhore. Faleminderit Daniela për gjitha këto informacione që na përcolle gjatë këtij edicioni qendror të lajmeve të mesditës këtu në Report Televizion.